Si duhet konsultuar me italian. Bos droge i kanë çuar në prokurori dhe në gjykatë. Po ne kanë çuar gjykata mua në prokurori dhe gjykata. Po kemi të veprime policisë me investimin policial. Ka bërë dhe i kanë dalë raste të tjera. Sa ishin gjë të lumtur. Ne duhet diçka vezaj para se. Shikoj, në lidhje me pingpongun. Po. Në lidhje me pingpong, besoj që jam. Jo, jo, për të çaruar këtë pjesë në 20 minuta. Vezaj. Pjesën e ministrit drejtësisë, prokurorit përgjithshëm e tjerë atyre deklaratave të tyre që jo ja ka, e ka detyrë policia, jo e ka detyrë prokuroria. Në 24 maj, Drejtoria e Përgjithshme për Hetimin e Krimit të Organizuar i dërgon një informacion në rrugë elektronike prokurorisë së përgjithshme, prokurorisë krimeve të rënda dhe i kërkon cila që... cila ma ripërsërit edhe një herë, kush e dërgon? Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit. Po. Duke pa presionin mediatik, politikët, me datë 24 maj. Po. Kërkon, po themi, prokurorisë krimeve të rënda që të lëshojmë një urdhër ose një mas arresti për zotin Klement Balili. Në përgjigjen që i bën, po prap prokuroria krimeve të rënda policisë, i thotë që shikoni, me datë 2 qershori përgjigjet prokuroria policisë. I thotë ju, në bazë të nenit 295 të kodit procedurës penale, policia gjyqësore mund të kryjë me iniciativë arrestimin e personit, kundër cilit është bërë kërkesa për arrestim të përkohshëm. Pasi të bëj arrestimi, ajo njoftojnë më njëherë prokurorin dhe Ministrinë e Drejtësisë. Në këto kushte, policia gjyqësore është e detyruar sipas ligjit të procedojë me arrestimin e këtij shtetasi në bazë këtyre dispozitave. Pra duhet të arrestonte që nëse letrat ne, kjo është logjika. Po, që po thoya se nuk janë këto dispozita për asnjë konkret. Për këto doja të thoja sepse në rast janë ato dispozita. Unë jo më kujtoj. A mund të më shpjegoni një gjë para tij? Po jo më kujtoj këtë vend kur arreston çdo njeri. Pse duheshin kaq letra për të arrestuar të arrestojnë se ecën me shpejtësi, se po ndërton pa leje? Pse duheshin kaq shumë letra shëmbime? 10 ka mund këtu. Ministrisë drejtësisë, prokurorisë, policisë. 10 faqe. Shikoj kur do politika arrestohet. Rasti Mark Frokut është arrestuar në bashkëpunim me policia dhe prokuria. Policia ka kërkuar bazë të urdhit, prokuria ka lëshuar urdhin arrestit dhe zotria u arrestu. Edhe pse me shtetin belg ne nuk kishim marrëveshje ekstradimi. Në rastin e Klement Balilit nuk është ndjekur një ta procedurë, siç duket kanë reflektuar të dy palët për shkeljen e ligjit. Shikoj, blem. Më falë, vetëm një sekundë, një shtjarim. Pra ju po thoni që policia, si shë konfirmo zotë Qiva, i ka kërkuar prokurisë që të lëshojë një mandat arresti. Po, është me informë. Se nuk lëshojë prokuria? Është në çmimin e prokurorisë ta lëshojë. Prokurori ka thënë, e ke ligjërisht me iniciativë mund ta arrestosh ti dhe masi ta arrestosh. Prokurori ka thënë, ka vetë një herë.